Përshëndetje të gjithëve nga edicioni orës 15 këtu në Top Channel shohim titujt kryesor pas 2 ditëve të qeta me shumë pak raste të infektuarish. Sot është reaktivizuar një nga vatrat e krijuara në qytetin e Durrësit. 13 raste të reja janë zbuluar mes familjarëve të punonjësve të një fasonerie. 2 rastet e tjera janë në Tiranë dhe në Shkodër. Sot në orën 17:30 do të bëhet protesta organizuar nga Aleanca për Teatrin dhe mbështetur nga partitë opozitare. Protesta do të mbahet pranë vendit ku ndodhet teatri kombëtar dhe ku ende vazhdojnë punimet për largimin e inerteve. Në zona të tëra në gjithë vendin dhe veçanërisht në anë të rrugëve nacionale gjen me shumicë inerte të hedhura aty nga kompanitë e ndërtimit. Një nga rrugët e reja që është shëmtuar dhe ndotur nga ky fenomen është aksi Shkodër-Malësi e Madhe. Pas 2 ditëve të qeta me shumë pak raste të infektuarish, sot është reaktivizuar një nga vatrat e krijuara në qytetin e Durrësit. 13 raste të reja janë zbuluar mes familjarëve të punonjësve të një fasonerie. 2 rastet e tjera janë në Tiranë dhe në Shkodër. Ndjekim Alma Demiraj. 15 raste të reja pozitiv me COVID-19 kanë rezultuar gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë, duke çuar në total numrin e personave të infektuar nga koronavirusi në 964. 13 i përkasin qytetit të Durrësit, 12 prej të cilëve nuk kanë shfaqur simptoma dhe vetëm një prej tyre ka patur shenja të Covidit. Këto janë kontakte me rastet e mëparshme të prekur nga Covidi në fasonerinë në Durrës. Ndërkohë kemi patur një rast të shtuar në Tiranë dhe një tjetër në Shkodër. Ndërkohë pjesa më e madhe tashmë janë shëruar dhe presupozohet se kanë kaluar COVID-19. Janë vetëm 175 persona që janë pozitiv aktiv në këto momente dhe në shërbimin infektiv po trajtohen 15 pacient, 3 prej tyre në terapi intensive. Prej ditësh nuk ka raste të shtuara që kërkojnë trajtim mjekësor në spital. Nga fillimi i epidemisë deri më sot janë kryer mbi 13.000 testime molekulare dhe serologjike. Deri tani, mbi 1.000 testime serologjike janë kryer në personelin shëndetësor me një pozitivitet rreth 8%. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët të jenë të kujdesshëm, të zbatojnë masat e vendosura. Ndërkohë, mjekët në Durrës po protestojnë duke kërkuar shpërblim të barabartë për punën e bërë në vijën e parë të luftës kundër koronavirusit. Mjekët dhe stafi mbështetës i njësisë së kujdesit vendor shëndetësor në Durrës protestuan të mërkurën në kërkim të shpërblimit të luftës me koronavirusin. Ata kanë qenë në vijë të parë në këtë përballje, por nuk janë trajtuar njësoj nga drejtuesit e tyre, të cilët i akuzojnë për mungesë transparence në bërjen e listave të përfituesve të shpërblimit, por të përpërçarje e presion për të ushtruar të drejtën e të protestuarit. Sot po zhvillohet grevë se deri sot nuk kemi marrë nuk është hap asnjë rrugë. Do të thonë, kemi shku ke ministrie, ke drejtoria renale, drejtoria operatorit, ke drejtoria shënoi qenë njësisë vendore, edhe nuk ka si përgjigje. Sot ishin levruar gjithë punonjësit për protestë. Në moment erdhi nusje Vëngjush Dagos i bë presion këtyre laborantëve të mikrobiologjisë, edhe nuk del asnjë më këtu. Po punoni sot? Ne jemi faktikisht në punë sepse jemi të paqartësuar në këtë pjesë, në këtë pikë për problemet e shpërblimit, sepse thuhet me ditë pune, pastaj thuhet me tampona, pastaj thuhet kur njëkohësisht jemi në punë për ditë. Dhe duam informacion më të detajuar për problemin e shpërblimit. Ne kemi marrë sipas asaj që dëgjojmë 2 ditë, 3 ditë, 4 ditë, por në punë jemi çdo ditë. Ju keni përfituar nga shpërblimi? Ne jemi duke pritur shpërblimin faktikisht, sepse nuk e dim, domethënë, të qartë sa do na vinë, po me gojdhëna jemi. Në emër të bluzave të bardha, kryesindikalisti ngriti zërin dhe për punën e papaguar që nga dita e tërmetit, si dhe kërkoi zbatimin e kontratës kolektive të punës. Top Channel. Sot në orën 17:30 do të mbahet protesta e organizuar nga Aleanca për Teatrin dhe e mbështetur nga partitë opozitare. Protesta do të mbahet pranë vendit ku ndodhej teatri kombëtar dhe ku ende vazhdojnë punimet për largimin e inerteve prej andej. Në këtë vend ndodhet edhe kolegu Muhamet Veliu. Përshëndetje Muhamet, si do të organizohet protesta?
Nga protesta e sot me aleancës për teatrin do të zhvillohet njësoj sikurse edhe të hënën në të njëjtin vend në pjesën fundore të asaj që njihet si pedonalia. Aktivistët e aleancës thonë se kjo protestë do t'i shërbejë vijimit të kundërshtisë për prishjen e teatrit, ndërkohë operatori Ermal Gjidede më ndihmon me planet për të parë se çfarë ka mbetur nga teatri, është pothuajse i rrafshuar. Sot është dita e tretë ku mjetet e rënda të Bashkisë së Tiranës dhe fadromat kanë pastruar pothuajse të gjithë perimetrin ku ka qenë ndërtuar teatri kombëtar, ndërkohë që në pjesën fundore po punohet edhe atje për ta pastruar tërësisht këtë territor. Gjatë edicionit të lajmeve të orës 12 në Top Channel, unë intervistova aktorin Neritan Liçaj, të cilin e pyeta se çfarë pritshmërish kishte ai për sa i përket të kësaj proteste. E ndjekim çfarë deklaroi ai për Top Channel. Protesta sot më është ajo që ne kemi bërë gjithë këtë kohë, është një protestë shqiptare për të vazhduar, për të kërkuar drejtësi për teatrin kombëtar, sepse siç e dim të gjithë tani të mos i futemi të sqarojmë publikun kasapanën ligjore që është bërë, shkeljet e pafundme. Kërkojmë drejtësi për teatrin kombëtar, të përpiqemi që ta ndalojmë këtë masakër, të paktën të mos hapen themelet sepse janë të jashtëligjshme. E ndërkohë Muhamet sot ka patur reagime edhe nga mazhoranca, cilat kanë qenë ato? Ka qenë kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulan Balla, i cili ka dalë në një konferencë për media dhe një herë tjetër zoti Balla ka mbrojtur idenë se Tirana ka nevojë për një teatr të ri, po ashtu zoti Balla u pyet nga gazetarët pse gjithë ky ngut për ta shëmbur teatrin, ndërkohë që presidenti i Republikës Ilir Meta ka dorëzuar kohë më parë në gjykatën kushtetuese një padi. Ndjekim përgjigjen e Taulan Ballës. Po ta kishte Luli dhe Monika të teatri Hallin, të paktën të dy do flinin teatr, po nuk fletën teatr. Në gjykatë kushtetuese unë deri tani di që ka një ankimim nga institucioni i presidentit të Republikës lidhur me ligjin që ka kaluar në kuvend, i cili i ka humbur të gjitha efektet, sepse janë ezauruar të gjitha fatet. Për ata që kanë sadopak kulturë juridike dhe kur bëhet fjalë për ligje të cilat përcaktojnë afate, terminimi i afateve bën nul ligjin. Pra, në çdo rast është minimale nga gjykata kushtetuese që në momentin më të parë të qasjes me këtë kërkesë të anulloj çështjen, sepse kjo çështje nuk ekziston më, pra nuk ka një konflikt juridik tashmë më për këtë çështje, për shkak se ai ligj ka mbaruar. Faleminderit zoti Balla. Jepen sot masat për 8 prej të arrestuarve gjatë protestës për shëmbjen e godinës së teatrit kombëtar ditën e diel. Lidhemi tani me Anila Hoxhën. Anila, cilët janë këta persona dhe çfarë vendimi është marrë ndaj tyre? Genta, mes protestuesve që u arrestuam për protestën e datës 17 maj që kundërshtoi shembjen e teatrit, gjendet edhe kreu ekzekutivi i vetvendosjes në Shqipëri, Bojken Abazi. Gjyqtari i masave të sigurisë shpalli dhe dha vendimin ku i lehtësoi të gjitha rrethanat e të 8 të arrestuarve, 6 prej tyre morën masën detyrim paraqitje përballë detyrimit për të paraqitur përpara oficerit të policisë gjyqësore çdo të martë në orën 14, ndërsa 2 vëllezër mërtiri morën masën e arrestit shtëpiak. Ndërkohë gjatë ditës përpara gjykatës së Tiranës protestuan edhe mbështetës dhe aktivistë vetvendosjes në Tiranë, të cilët i bën apel gjykatës që të lironte të gjithë arrestuarit, nga ana tjetër kërkuan gjithashtu hetim dhe angazhim të spakut sa i përket mënyrës se si u shem teatri. Ndërkohë aktivistët e vetvendosjes janë zhvendosur pranë komisariatit numër 1, ku pritet të dalë Bojken Abazi, që është kreu ekzekutiv i vetvendosjes në Tiranë. Ne jemi gjithashtu me avokaten e Bojken Abazit dhe do ta pyesim atë për faktin a do ta kundërshtoni
vendimin e gjykatës që urdhëroi detyrim paraqitje për Vojkena Bazin dhe me çfarë argumenti? Po, patjetër që do ta ankimojmë, pasi ky vendim që sot gjykata e Tiranës mori në kundrejt jo vetëm Vojkenit, po dhe të gjithë aktivistëve të tjerë nuk është mbështetur në prova dhe në ligje. Domethënë është bërë një ndalim, kanë kaluar 72 orë dhe mandej gjykata ka vlerësuar këtë lloj arresti që në fakt është i paligjshëm. Por ndërkohë gjykata e vlerësoi të ligjshëm arrestimin në një nga deklaratat e cilësimet e saj gjatë shpalljes së vendimit. Po, dhe këtë e ka bërë duke mos patur asnjë provë, duke qenë se gjatë seancës gjyqësore dhe prokuroria kishte vetëm prova filmike të diçka që kishte ndodhur më përpara dhe jo për vazhdimin e situatës. Përse janë zhvendosur aktivistët e vetvendosjes përpara komisariatit nr. 1, thjesht për të pritur abazin apo është një mënyrë proteste? Është një mënyrë proteste, është një mënyrë ndërgjegjësimi, është një mënyrë për t'i thënë të gjithëve që kushdo dhe ndjen se mund të tubojë, duhet të tubojë dhe të protestojë në mënyrë të lirshme, nuk duhet të ndihet i kërcënuar. Faleminderit. Ishim me avokaten Suela Halili, e cila sikur se tha, po pret, ndërkohë që të lirohet edhe kreu ekzekutivi i vetvendosjes në Tiranë. Po, Anila, sot doli dhe një vendim për shkarkimin e një prej gjyqtarëve të institucioneve të vettingut, Luan Daci, antar i Komisionit të Posaçëm të Apelimit. Çfarë ka ndodhur me të? Gjykata e posaçme vendosi gjatë ditës dhe pranoi kërkesën e SPAK për të pezulluar nga detyra Luan Dacin, i cili ka statusin e gjyqtarit, pra është një nga gjyqtarët e kolegjit posaçëm të apelimit, që është shkalla e fundit që shqyrton dhe rivlerëson të gjitha subjektet e drejtësisë sa i takon procesit të trefisht të rivlerësimit. Në vendimin dhe në njoftimin e bërë publik nga prokuroria e posaçme SPAK thuhet se Luan Daci dyshohet se ka falsifikuar dokumenta. Sa kohë ai gjatë konkurimit për të marrë këtë detyrë si gjyqtar i KPA-s nuk ka deklaruar rrethana që e lidhin atë me faktin se është shkarkuar nga detyra në 1997-ën. Sa kohë në atë kohë ai mbante detyrën e gjyqtarit të gjykatës së Tiranës. Shkarkimi i tij në atë kohë është shpirmosur me arsyetimin se kishte shkelur ligjin dhe për paaftësi, por këtë rrethan ai nuk e ka deklaruar, çka e dyshime se ka falsifikuar detyrën. Tashmë në KPA kanë ngel 6 gjyqtarë dhe pritet që të bëhet zvendësimi, ndërsa kjo është mas sigurie dhe pritet gjithashtu që kjo mas komunikohet nga GKK Luan Dacit, i cili deri më sot ishte gjyqtar e tashmë është i pezulluar nga kjo detyrë në një proces të rëndësishëm të vettingut, i cili ka nisur gati 2 vite më parë dhe që vazhdon ende, ndërsa një ditë më parë Genta, ambasadore amerikane takoi edhe krerë të KPK-s dhe ju kërkoi, sikurse njofton Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, kërkoi për shpejtim të procesit të vettingut, por ndërkohë procesi i vettingut është pezulluar për shkak të masave Covid, edhe pse thuhet zyrtarisht se vazhdojnë vlerësimet. Pra po bëhet një hetim administrativ dhe pritet që së shpejti dyert e vettingut të hapen dhe subjektet e rivlerësimit të dalin përpara procesit të vettingut. Po Genta. Lila, të falenderoj për informacionet që përcollen në studio. 31 maj është dita kur mazhoranca dhe opozita kanë vendosur si afat për miratimin e reformës zgjedhore. Vitin tjetër janë zgjedhjet e përgjithshme dhe miratimi i kësaj reforme është thelbësor për cilësinë e këtyre zgjedhjeve. Por për shkak të tensionimit që krijoi shëmbja e teatrit, opozita braktisi këshillin politik, sot mazhoranca i ka bërë një thirrje. Por le të lidhemi me Elda Mengën për të mësuar më shumë se për çfarë bëhet fjalë. Përshëndetje Elda, cili ka qenë mesazhi për opozitën. Genta, të përshëndes, një ditë pasi Lulzim Basha ja la në dorë mazhorancës rikthimin e opozitës jashtë parlamentare në tryezën e këshillit politik, socialistët me sa duket nuk kanë humbur kohë. Bashkëkryetari socialist i Komisionit Parlamentar të Reformës Zgjedhore i ka dërguar një email dy përfaqësuesve të opozitës jashtë parlamentare, zotit Oerd Bylykbashi dhe Petrit Vasili, duke i ftuar që të mblidhen ditën e premte dhe të njëjtën në orat 10 në ambient e Pallatit të Kongreseve për të vijuar punën e mbetur pezull. Në emailin e tyre për dy bashkëkryetarët e tjerë të tryezës së reformës zgjedhore, zoti Gjiknuri thekson se 31 maj është afati i vendosur nga opozita jashtëparlamentare për përmbylljen me konsensus të kësaj reforme, ndaj ai ka kujtuar zotit Vasili dhe Bylykbashi se këtij afati i ka nisur numërimin mbrapsht. Gjithashtu në emailin e tij, zoti Gjiknuri Genta kujton se realizimi me konsensus i reformës zgjedhore është kusht jo vetëm për integrimin në Bashkimin Evropian, por është edhe një premtim apo kërkesë ka hershme e opozitës jashtëparlamentare për realizimin e zgjedhjeve të lira dhe demokratike.
Elda, a mund ta bësh një përkufizim se deri në cilën pikë ka mbritur tashmë reforma zgjedhore? Po Genta, të hënën ditë kur edhe opozita jashtë parlamentare bojkotoi mbledhjen e Këshillit Politik, rendi i ditës parashikonte miratimin e kapitujve të rënë dakord tashmë për kuota gjinore, financimin e fushatave zgjedhore dhe periudhën zgjedhore. Por pika e sherrit mes palëve duket se janë të tjera pika, të cilat kanë të bëjnë me depolitizimin e administratës zgjedhore, betingun e antarëve të kolegjit zgjedhor, si dhe ndryshimin e sistemit zgjedhor, pika për të cilat nuk ka dakordsi ende, jo vetëm mes mazhorancës parlamentare dhe opozitës jashtë parlamentare, por edhe vetë opozitës parlamentare me të majtët. Kuptoj. Elda, të falenderoj për informacionet që përcolle live. Gjykata e rrethit gjyqësor Shkodër ka pranuar kërkesën e avokatëve mbrojtës Arber Hoxha dhe avokat Sokol Tahiraj, duke hequr masat e sigurimit të arrest në burg për disa prej të hetuarve të grupit Bajri. Është shuar masa arrest në burg për Safet Bajrin, duke urdhëruar qëndrimin në burg vetëm për vendimin penal të formës së prerë. Ndërkohë lirohen nga ambientet e paraburgimit edhe Ismet Idrizi, Asmer Bilali dhe Samet Haluni. Ndërkohë janë zgjatur afatet e paraburgimit për Behar Bajrin dhe Ilir Bajrin. Gjithashtu masa e sigurimit është zëvendësuar edhe për Emrah Plakun dhe Jorida Muratin nga arrest shtëpie në detyrim për paraqitje në policinë gjyqësore. Ata ishin arrestuar në operacionin policor Oazi vjeshtën e vitit 2018, por spak 2 vjet më pas nuk e provoi dot ekzistencën e grupit kriminal të ashtu quajtur Bajrat dhe se çështja duhet të shkonte për kompetencë pranë prokurorisë së Shkodrës. Në një aksion të gjerë zhvilluar në disa zona të vendit janë arrestuar 10 persona të kapur duke kultivuar hashash. 19 persona u vunë në pranga mes tyre 2 punonjës policie të drejtorisë vendore Kukës, pas një operacioni të zhvilluar në disa qarqe në vend kundër kultivimit të lëndëve narkotike. Procedimi penal u regjistrua në Kukës në vitin 2018, ndërsa menjëherë nisën hetimet nga ana e prokurorisë së këtij qyteti, ku zbulua se rrjeti ishte i shtrirë në disa qytete të Shqipërisë. Të arrestuarit janë përkatësisht banorë të Kukësit, Lezhës, Kukës dhe Gjirokastrës. Shkaki i hetimit u bë sekuestrimi në vitin 2018 i një sasie për 128 bim kanabis në fshatin Petkaj të Kukësit, ku personi dyshuar ishte Sali Kovaçi. Mes të arrestuarve në këto operacion është edhe vllai kryetarit të bashkisë fusharës, Fran Tuçi, Albert Tuçi. Ky i fundit ka qenë dënuar për trafik droge në vitin 2012 dhe në vitin 2016. Ndërkohë, sipas burimeve, rezulton se 2 nga të arrestuarit, Kreshnik Murataj dhe Shkëlqim Skaçi, kishin rolet kryesore në këtë rrjet të kultivimit të kanabisit. Por garancinë ata merrin nëpërmjet punonjësve të policisë, Ramiz Senajt, Arben Kalas dhe Naim Kadiut, të cilët me veprimet apo mosveprimet e tyre lejuan këtë aktivitet. Senaj dhe Kalaj u arrestuan për shpërdorim detyre, ndërsa Kadiu u vendosi të pezullojë nga detyra. Në vitin 2013, Kreshnik Muratajt janë asgjësuar disa parcela me kanabis në Kukës, por pavarësisht kësaj, policia e mbajti në vëzhgim si person të dyshuar. Nga hetimet është zbuluar se Murataj komunikonte me punonjësit e policisë për parcelat, ndërsa fidanët e kanabisit i shkëmbente me armë ose nëpërmjet parave. Lidhur me këtë operacion, policia ka shpallur në kërkim edhe 3 persona të tjerë të dyshuar si pjesë e këtij rrjeti, ndërsa në flagrancë u arrestua edhe një 41 vjeçar, pasi në banesën e tij u gjet dhe sekuestrua një Kalashnikov si dhe 54 kubik me fidan kanabisi. Banorët e një shtëpie në fshatin Vodës të Kuçovës u shpëtuan për mrekulli flakëve që ranë në shtëpinë e tyre. Banesa u shkrumbua në pritje të zjarfikësve nga qyteti i Kuçovës. Para mbritjes së zjarfikësve, banorët kanë nxjerrë mes flakëve pas një lëndim kryefamiljarin e moshuar. Paraprakisht dyshohet se zjarri është shkaktuar nga një shkëndij elektrike si pasojë e rrjetit energjetik të amortizuar dhe të vjetër. Familja Dollani gjendet tani në qiell të hapur, pa një çatim mbi krye dhe të gjitha orendit të shtëpiake të shkrumbuara. Në zona të tëra në gjithë vendin dhe veçanërisht në anë të rrugëve nacionale gjen me shumicë inerte të hedhura aty nga kompanitë e ndërtimit. Një nga rrugët e reja që është shëmtuar dhe ndotur nga ky fenomen është aksi Shkodër-Malësi e Madhe. Ndjekim Klodian Zhivanin.
Aksi i Hani Hotit Shkodër është një prej rrugëve më të rëndësishme në vend, pasi lidh Shqipërinë me malin e zi dhe pastaj me vendet e Bashkimit Evropian. Çdo vit në për këtë aks kalojnë qindra e mira turistë huaj të cilët duan të vizitojnë Shqipërinë, por cili është imazhi i parë me të cilin përballen ata? Mbeturinat dhe inertet janë kudo në dy anët e kësaj rruge, të cilat janë të hedhura prej kohësh nga qytetarët, por edhe bizneset. Ky aks rrugor kalon mes dy bashkive, asaj të Malësisë së Madhe dhe Shkodrës, por disa aksione sporadike nuk mjaftojnë. Ndërkohë inspektorati i mjedisit vjon të qëndrojnë në heshtje duke lejuar edhe më tej ndotjen. Një imazh i shëmtuar janë edhe godinat amortizuara prej vitesh, një pjesë pronë shtetërore. Përveç aksit Shkodër-Hani Hotit, një tjetër rrugë shumë e rëndësishme është edhe ajo Shkodër-Lezhë, por këtu situata paraqitet pak më ndryshe. Në të dy anët të rrugës nuk ka ndonjë prani të madhe të mbeturinave dhe inerteve, por problem janë prania e biznesit shumë afër rrugës. Nërsa zona bregdetare e Kune Vajinit po degradon dhe erozioni është duke zhdukur plazhe të tëra atje. Ndodhem në zonën e Shëngjinit, konkretisht në pjesën e Kune Vajinit, një ndër zonat më të bukura dhe më të frekuentuara vite më parë, duhet thënë, por që vitet e fundit erozioni e ka shkatruar këtë zonë. Deti po përparon çdo ditë dhe më shumë drejt pjesës së rërës, duke shkatruar kështu edhe brezin e pishave. Banorët janë dëshmitar se si kjo zonë ka qenë më parë, duke shprehur keqardhjen për gjendjen në të cilën po degradon dita ditës zona e Kune Vajinit. Nuk mund të flitet për turizëm në këtë situatë, pasi nëse nuk ndërhyhet, deti do të shkojë deri në rrugën kryesore, duke përpir gjithçka gjën para. Deti do të shkojë një te rruga atje, dhe po të tishim, jemi një pozicion që nuk shihet qartë, po të shkojmë pak më për te 100 metra, 200, do të shikojmë që rana bregu ka shku deri në rrugën tashmë këtë rrugën e Kune Vajinit. Ky bunkjer dhe rënjet e pishave janë dëshmia asaj çfarë erozioni po bën në bregdetin e Shëngjinit, dhe nëse nuk merren masa, ky bregdet do të zhduket edhe nga harta. Dhe lind pyetja, ku do të bëjmë plazh pas disa vitësh? Në Korç po rikonstruktohet muzeu i arsimit, punimet më të mëdha kanë përfunduar dhe duket se ky muze, domethënës për qytetin, ku është hapur e para shkollë shqipe, do të jetë gati së shpejti. Muzeu Kombëtar i Arsimit, një prej ndërtesave simbol në qytetin e Korçës dhe një prej monumenteve më të rëndësishme të tij, shumë shpejt do të jetë gati për vizitorët. Pas vitesh të tëra në pritje të ndërhyrjeve, kjo ndërtesë simbol e arsimit i ka shpëtuar degradimit. Tërmeti një qershorit rrezikoi këtë vlerë të trashëgimisë son, duke i shkaktuar dëme të shumta, ndërsa tashmë ka përfunduar restaurimi i godinës dhe pritet të nisë muzealizimi i saj, i cili u shtyp për shkak të pandemisë. Ne kemi filluar punën restauruese në muajin gusht me një fond special dedikuar nga Ministria e Kulturës dhe nga Shteti Shqiptar, për arsye sepse muzeu pësoi një kolaps nga tërmetet e muajit qershor dhe ishte shumë e nevojshme kjo ndryrje, pasi shpëtoi në kohë, do të thoja unë, një pjesë shumë të mirë të muzeut e cila rrezikonte shëmbjen. Pra, linja e re muzeore do të jetë një linjë e korporuar, pra kombinon dinamik, një muze shumë dinamik, një muze i cili është interaktiv me vizitorët, i cili synon që nëpërmjet teknologjisë të pasqyrojë edhe pjesën e historisë. Do të jenë 5 salla të ekspozuara në muze, të cilat do të kenë përmbajtje ndryshme nga njëra tjetra, do të ketë korporuar një lloj sinergjie midis teknologjisë, disa aplikacioneve të reja dhe disa metodave të reja për pjesën e ekspozimit. Objekte dhe elemente origjinal do të ekspozohen brenda tij, duke risjellë në vëmendje përpjekjet heroike për arsimin shqiptar. Do të thoja që në sallën e parë, në katin e parë do të kemi
një dhomë e cila do të ketë disa elemente origjinal, siç është për herë të parë do të ekspozohet bastuni Jovan Cico Kosturit në do thoya unë një risi ose një lloj interesi shumë i madh për njerëzit për tu parë, një pikturë, një autoportret i Anastas Lakshës, filantropit dëshuar i cili do të ketë një vend shumë të rëndësishëm, siç ka pasur për kujtesën historike të qytetit apo për rëndësinë për donacione për filantropinë e tij, do të ketë një vend shumë të rëndësishëm dhe në këtë godinë i cili është dhe një prej financuesve kryesor dhe një iniciator kryesor i shkollës së parë shqipe. Muzeu Kombëtar i Arsimit në Korçë ndodhet në ndërtesën e shkollës së parë shqipe e hapur më 7 mars 1887. Në këtë monument kulture më se 150 vjeçar është hapur shkolla e parë në gjuhën shqipe, ose siç njihej atëherë mësonjtoria e parë shqipe. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti deklaron se është kërcënuar nga një organizate pa njohur, Garda Vullnetare Shqiptare. Në një komunikat të kësaj garde, të publikuar nga vetë Kurti, thuhet se ata kanë informacione se lëvizja vetëvendosje është duke organizuar protest më 29 maj dhe pjesëtarët e kësaj garde nuk do të qëndrojnë në duar kryq. Ndjekim Alberta Ashanin. Aludimi i kryeministrit Albin Kurti se kërcënimi ndaj tij nga organizata Fantazm Garda Vullnetare Shqiptare nuk ka të bëjë me të, por me kryetaren e gjykatës kushtetuese, po vlerësohet nga shoqëria civile si presion ndaj kësaj gjykate. Sipas hulumtuesit të Institutit të Kosovës për Drejtësi Beti Musliu, ky presion politik ndaj kushtetuesës është i vazhdueshëm nga kryeministri Kurti dhe presidenti Hashim Thaçi. Musliu thot se gjithë kjo po bëhet me qëllim të ndërhyrjes në interpretimin që kushtetuesja pritet ta marrë deri më 29 maj për dekretin e presidentit, në të cilën ai i dha të drejtë LDK si parti e dytë për krijimin e qeverisë, anise LVP-ja nuk ishte refuzuar përkundër disa letër shkëmbimeve. Në vend se institucionet gjyqësore, në këtë rast gjykata kushtetuese, që të mbrohen nga liderët institucional, janë duke u kërcënuar dhe duke u bërë presione të jashtëzakonshme në diskursin e tyre të përditshëm. Imagjinojeni ata njerëz që në këtë rast janë në petkun e gjyqtarëve në gjykatën kushtetuese, çfarë presioni ndjejnë kur i gjithë publiku është duke zhvilluar debat që po udhëhiqet nga liderët institucional, duke kontestuar në çfarëdo forme vendimin që do ta merr kjo gjykatë. Por akuzat i ka mohuar qeveria, të cilët thonë se ky ka qenë një paralajmërim për gjyqtarët që të jenë të kujdesshëm për sigurinë e tyre. Kryeministri i Republikës Kosovës ka përmendur gjykatën kushtetuese, duke qenë se ai ka konsideruar se ky është kërcënim edhe për gjykatën kushtetuese dhe është edhe njoftim për ta në mënyrë që të jenë të kujdesshëm lidhur me sigurinë e tyre, duke qenë se kjo komunikat dhe përmbajtja kësaj komunikate ka referencë pikërisht punën e gjykatës kushtetuese. Kjo në asnjë formë nuk është presion mbi punën e tyre. Komunikata e lëshuar nga Garda Vullnetare Shqiptare është marrë nga rrjeti social Facebook dhe për të njëjtën ka nisur hetimet nga policia. Në të thuhet se Garda ka informacione se partia e kryeministrit LVV pritet të mbajë protestë me 29 maj, andaj thuhet se pjesëtarët e Gardës nuk do të qëndrojnë duar kryq duke shikuar nga larg. Ky veprim për Kurtin është tip partive politike. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. Do të kalojmë tani në Gjermani, ku do të lidhemi me korespondenten e Deutsche Welles në Berlin, Anila Shuka. Anila, përshëndetje, shëmbja e ndërtesës së teatrit kombëtar ka qenë ngjarja më e bujshme ditëve të fundit në Shqipëri. Çfarë jehone ka pasur ajo në Gjermani? Përshëndetje Genta, kryesisht media është mjaftuar me kronika informuese, me karakter komentues, kanë qenë më shumë titujt e tyre, si për shembull një krim moral e titullon në Frankfurt Allgemeine Zeitung ose lirohet vendi për një qendër tregtare nga Süddeutsche Zeitung. Nga politikanët që merren me Ballkanin Perëndimor kemi pasur kryesisht heshtje, vetëm Johan Vadepul, në kryetari i grupit parlamentar të Unionit Kristian Demokrate, Kristian Social, ka shprehur keqardhje në Twitter dhe dyshon se mos vallë kundërshtarët e çeljes së negociatave kanë pasur të drejtë. Unë do të doja të përmendja dhe raportin më të fundit të Fondacionit Konrad Adenauer me titull Masa autokratike në kohën e koronës. Në dokumentin 11 faqesh që u botua dje, Fondacioni afërt me partinë e kancelares Merkel e kritikon qeverinë shqiptare se po shfrytëzon pandeminë për të krijuar fakte të kryera jo vetëm në çështjen e bezdishme të teatrit, por edhe në fusha të tjera, duke përmendur kështu shprehimisht diskutimin për legalizimin e kanabisit mjekësor dhe vendimin e Ministrisë së Shëndetësisë për mbylljen e televizionit Ora.
Anila, ndërkaq kalojmë në një temë tjetër. Franca dhe Gjermania kanë rënë dakord për ta financuar ekonominë e BE-s të dëmtuar nga pandemia me 500 miliard euro ndihmë. Përse merr Gjermania përsipër këtë barë borxhesh për vendet e tjera të Bashkimit Evropian? Po, Genta, plani Merkel-Macron në fakt ende nuk është vendosur. Kujtojmë se është thjesht një propozim edhe ka dhe shumë rezistencë ndaj tij. Komisioni kërkon dyfishimin e kësaj shume, pra 1 bilion, ndërsa Parlamenti Evropian 4 fishin. Këto janë dy faktorë. Së pari është edhe shqetësimi i prishjes, por përse e bën Gjermania këtë, sepse Gjermania ka frikë se mos prishet ajo uniteti ose ndjenja e bashkësisë brenda Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian është tepër i rëndësishëm për Gjermaninë, jo vetëm në aspektin ekonomik, siç ndoshta mendojnë shumë vetë, po edhe në aspektin politik. Të mos harrojmë tonet e ashpra që erdhën në drejtim të Gjermanisë nga Italia e më pas nga Spanja. Kancelaria gjermane është e njohur për kompromis dhe kjo është edhe një përpjekje pra për ta ruajtur unitetin. Por mos ta harrojmë edhe një gjë që jo vetëm dëshmimi i solidaritetit, shenja e solidaritetit, kemi edhe diçka tjetër që me këtë hap po forcohet edhe fuqia blerëse brenda industrisë fuqia blerëse brenda Bashkimit Evropian, edhe Gjermania për Gjermaninë është tregu i Bashkimit Evropian është tregu numër 1, kështu që ka edhe një farë kthimi që besoj që këto para që po harxhon Gjermania, që është 1/3 e kësaj shume, që edhe ndoshta mund të dyfishohet, do t'i kthejmë mbrapsht. Anila Shuka, në këtë lidhje të drejt për drejt, falenderoj për informacionet që përcolle. Për shkak të pandemisë së koronavirusit, 60 milion persona në gjithë botën do të bien në varfëri ekstreme, ndjeki materialin. Deri në 60 milion persona do të përballen me varfëri ekstreme si pasojë e koronavirusit, ka paralajmëruar presidenti i Bankës Botërore, David Malpass. Ai ka thënë se banka pret që rritja ekonomike të kullet për 5% këtë vit, ndërsa kombet përballen me pandeminë. Kjo situatë e krijuar pas pandemisë së koronavirusit ka ndikuar në humbjen e miliona vendeve të punës dhe dëmtimin e bizneseve, sidomos në vendet më të varfëra. Miliona burime për jetesë janë shkatruar dhe sistemet e kujdesit shëndetësor janë në tension në të gjithë botën, ka thënë Malpass. Vlerësimi i ynë është që deri në 60 milion njerëz do të shtyhen drejt varfërisë ekstreme, që shkatërron përparimin e bërë në zhdukjen e varfërisë në 3 vitet e fundit, ka paralajmëruar ai. Banka Botërore përcakton varfërinë ekstreme kur një person jeton me më pak se $1.90 në ditë. Ky institucion me bazë në Washington është duke ofruar grante dhe kredi me interes të ulët në vlerë $160 miliard për të ndihmuar vendet e varfra në luftimin e krizës. Malpass ka thënë se 100 shtete, që përbëjnë edhe 70% të popullsisë në botë, tani kanë siguruar financa emergjente. Me koronavirusin e ri janë infektuar afro 5 milion njerëz në të gjithë botën, ndërkohë që mbi 300.000 prej tyre kanë humbur jetën. Ndërsa në një studim të fundit ka rezultuar se stina e verës nuk do ta ndalë përhapjen e koronavirusit. Klima në veçanti lagështia ka një rol në përhapjen e koronaviruseve të tjera dhe të gripit, por ky faktor sipas kërkuesve të Universitetit të Princeton është i kufizuar nga një element tjetër shumë i rëndësishëm në kuadër të pandemisë aktuale, faktit që nuk ka ende një imunitet kolektiv të mjaftueshëm ndaj SARS-CoV-2. Parashikojmë se klima më e ngrohtë dhe lagësht nuk do ta ngadalsojë virusin, shpjegon autorja e studimit Rachel Baker, që shpjegon më pas se virusi do të përhapet shpejt pavarësisht kushteve klimaterike. Ekipi shkencor i Princeton ka krijuar modele për skenar të ndryshëm të SARS-CoV-2, duke filluar nga vëzhgimet e virusit të grupit e deri te 2 koronaviruset e njohura që shkaktojnë të ftohtin, duke simuluar atë që mund të ndodhte në pjesë të ndryshme të planetit me temperatura dhe shkallë lagështie të ndryshme. Rezultatet tona tregojnë se rajonet e tropikut duhet të përgatiten për epidemi të rënda dhe se temperaturat verore nuk do të ndalojnë përhapjen e virusit. Viruset tonata sillen si viruse dhe përballen me mutacione. SARS-CoV-2 ka kaluar nga lakuriqi i natës në një specie tjetër. Pra herët apo vonë do të vëmë re një ndryshim, deri atëherë duhet të mbrohemi. Nga natyra e tij, ky agent infektues nuk ka interes të vrasë njeriun, përndryshe do të humbte mundësinë për të shumë fishuar. Atij intereson të adaptohet tek bartësi dhe të tentojë të bashkëjetojë pak a shumë paqësisht me të. Ndoshta ndonjë kompromis mund edhe ta ketë gjetur tashmë. Nëse për momentin ai duket pak më i dobët, kjo ka ardhur fal efekteve të izolimit, që sipas kërkuesve kanë ngadalësuar qarkullimin.